Lloimi hoti fullem me Dolcen natën e parë, një zgjedhje që trazoi shtëpinë dhe hapi një kapitull të ri emocionesh. Nata e parë në shtëpinë e Big Brother Kosova zakonisht është e mbushur me kurreshtje, nervozizëm dhe përshtatje. Por nata e parë e Lim Hotit nuk ishte as pak e zakonshme. Ajo u shndërrua në një nga netët më të komentuara të këtij edicioni, jo për fjalët që u thanë, por për zgjedhjen që u bë në heshtje, pas gjithë shurmës së primejit, pas hyrjes së bujshme, reagimeve të forta dhe emocioneve të papërpunuara. Shtëpia u qetësua. Dritat u zbehen, banorët u shpërndan drejt dhomave të gjumit dhe aty nisi kapitulli i ri, me këdo të flinte Lim Hoti natën e parë. Një shtëpi që vëzhgon, edhe kryer hesht, banorët e tjerë ndjenin se çdo hap i Limit po ndiqej me luvë. Ai ishte në qendër të vëmendjes që nga momenti i hyrjes. Çdo lëvizje, çdo bisedë, çdo afrim po interpretohej. Dolce, nga ana tjetër, ishte treguar e qetë gjatë gjithë mbrëmjes. Ajo nuk kishte bërë zhurmë, nuk kishte provokuar, por kishte qëndruar pranë Limit në mënyrë natyrale. Bisedat e tyre ishin të qeta, pa tension, pa dramatizim. Pikërisht kjo qetësi dukej se e tërhoqi Limit, ndërsa ora kalonte dhe banorët filluan të sistemoheshin për gjumë, u vure se Lim Hoti u drejtua nga krevati ku ndodhej Dolce, pa deklarata, pa shpjegime, pa zhurmë. Zgjedhja qëru po në gotër gjithë, kur u kuptua se Lim Hoti do të flinte me Dolcen natën e parë, reagimet nuk munguan. Disa banorë u pan mes tyre me habi. Disa buzëqeshën me ironi. Të tjerë u tërhoqën në heshtje, kjo zgjedhje ishte e papritur për shumë kënd. Pas gjithë historive të përfolura, pas lidhjeve të së shkuarës dhe emocioneve të hapura, askush nuk e kishte menduar se nata e parë do ta gjente Limit pranë Dolces, por pikërisht kjo e bëri situatën edhe më të fortë. Dolce, qetësi nërmes të stuhis, Dolce u tregua e përmbajtur. Ajo nuk e shfrytëzoi momentin për protagonizëm. Nuk pati eufori, as triumf. Qëndrimi i saj ishte i qetë, i matur dhe pa nevojë për demonstrim. Për publikun, Dolce u shfaq si një vajzë që nuk po kërkon të fitojë me zhurmë, por që lejon gjërat të ndodhin natyrshëm. Prania e saj pranë Limit dukej më shumë si një zgjedhje për qetësi se sa për provokim. Kjo qetësi e Dolces krijoi kontrast të fortë me gjithë dramat e ditëve të fundit, reagimet e padukshme, por të ndjeshme. Edhe pse askush nuk shpërtheu hapur, reagimet ishin aty, disa vajza u ndjen të habitura, disa u ndjen të anashkaluara, disa e pan si lojë, të tjerë si strategji. Heshtja e shtëpisë ishte e rëndë. Sepse në Big Brother, edhe gjumi flet. Lim Hoti, a ratisje apo zgjedhje e mençur? Për Limit, kjo zgjedhje u interpretua në mënyra të ndryshme. Disa menduan se ai po kërkonte një strehë emocionale, larg tensioneve dhe përplasjeve të së shkuarës. Të tjerë e panë si një strategji të ftohtë, për të shmangur përballjet e menjëhershme me historitë e vjetra, por një gjë ishte e qartë, Lim Hoti nuk zgjodhi kaosin. Ai zgjodhi qetësinë, dhe ndonjëherë qetësia flet më shumë se çdo deklaratë. Pasojat që sapo kanë filluar, nata e parë ishte vetëm fillimi. Zgjedhja për të fjetur me Dolcen hapi një sër pyetjesh: a do të vazhdojë kjo afërsi? Si do të reagojnë vajzat e tjera? A është kjo një lidhje që po lind? Apo thjesht një strehë momentale? Big Brother Kosova sapo ka hyrë në një fazë të re. Emocionet janë të gjalla, historitë janë të hapura dhe çdo veprim po peshohet. Një natë që do të mbahet mend, nata e parë e Lim Hotit në shtëpi nuk ishte thjesht një natë gjumi. Ishte një deklaratë pa fjalë. Një zgjedhje që tregoi se ai po ecën sipas instinktit të tij, pavarësisht pritshmërive të tjerëve. Dhe në Big Brother, zgjedhjet e para janë shpesh ato që përcaktojnë rrugën. Historia sapo ka nisur.